Në qovë se këtu në vijet dhe në thuët që nuk e di se cilë është qëndrimi qeverisë do të aqojtë e Komisioni Sigurisë Kombëtare. Nuk e di është në përputhje me strategjinë e sigurisë kombëtare. Nuk e di është në përputhje me strategjinë e sigurisë kibernetike, për që do analizojmë në këtu? Që duhet i përmirsojmë, se jam i gatshëm, jam i gatshëm që ne ta përmirsojmë. Që duhet i përmirsojmë? Edhe unë ashtu them që ne jemi këtu për ta përmirsuar. Cili proces demokratik kombëtar? Ta diskutuar dhe përmirsuar. Ai që thot Parlamenti Evropian në bazën e parimit të subsidiaritetit, apo gafat tona që do na qeshin, se shqyrqysë është Vasilika këtu se do thoshte kur të shohin ato minutat e takimit do tallen brezat e tjerë. Do ja lejojmë vetes këtë gjë. Këtë po ju them, kjo nuk është politik. Kush kujton se kjo është PS, PD, LSI etj etj, e ka gabim. Opozit parlamentar, opozit jo parlamentar, e ka gabim. E ka thënë vetë Edi Rama, s'ka nevojë ta themi asnjëri nga këtu. Qose kemi, nuk i qërojmë sapet ne politikisht me Lulzim Bashën, duke përfshir aktor tjerë. E ka thënë publikisht që kështu pse do bëjmë ne këtë diskutim këtu. Por po ju them që në këtë proces zonja kryetare duhet që ne si komision për të dhënë një mendimi, që unë do të thoja që ne do të kishim rolin kryesor në këtë proces, jo për të dhënë mendimi, por rolin kryesor, ne duhet si deputet, para se të përfshihemi në këtë procesin që ju thoni, duhet që të jemi të kthjellët dhe të dim terminologjia. Është në përputhje me gjithë dokumentet që ka miratuar shteti shqiptar, se po ju them që nuk është, o zoti Balla, dhe prapë më shqetëson. Objektivat e kësaj rezolute janë në përputhje, po ju them që nuk është.